Doktor Islam Dauti. Në vajkadin e legjendave të lashta, ku heroizmat dhe bëmat kanë lënë gjurmë, lindi dhe mori mësimet e para doktori i ardhshëm Islam Dauti. Familja, mësuesi që e mësuan dhe edukuan, shihin të riun me një botë të pasur dhe me një të ardhme plot shkëlqim. Pasi kreu studimet e larta në Fakultetin e Mjekësisë në Tiranë, si mjek i përgjithshëm, mori rrugën e gjatë të vështirë për të punuar në Kukës. Aty ngjizi ëndra e tij, ka pasioni për mjekësinë dhe eksperjenca që fitoi bën që ai të kryente në vitin 1970 specializimin për kirurg. Si njeri praktik dhe i veprimit, ka punuar në Institutin e Kërkimeve Mjekësore Ushtarake, në Spitalin Ushtarak, dhe nga vitin 1988 deri në vitin 2006 ka punuar në Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza. Është aktivizuar në shkollën e lartë jo publike Medicom, me detyrë zëvendës dekan dhe shef i departamentit të lëndëve klinike, si dhe pedagog i lëndës së kirurgjisë në Fakultetin Mjekësor. Ai kishte përkushtim edhe boçmëri të rrallë dhe për këtë është vlerësuar me urdhje medalje të dhëna nga Kuvendi Popullor i Republikës së Shqipërisë. Në vitin 1979 profilizohet kirurg i kirurgjisë plastike dhe djegjeve. Në vitin 1987 mbron disertacionin me temë Djegje dhe trajtimi kirurgjikal i tyre, dhe u vlerësua me gradën kandidat i shkencave mjekësore. Në vitin 1996 titullohet doktor i shkencave dhe në vitin 1999 titullohet profesor asistent doktor në shkencat mjekësore. Ka kryer disa kurse kualifikimi në klinika prestigjioze jashtë shtetit. Ka marrë pjesë në disa kongrese kombëtare e ndërkombëtare, duke u bërë një zë i fuqishëm për mjekësinë shqiptare. Është autor dhe bashkautor në shumë artikuj e kontesa të botuar në periodikun mjekësor brenda dhe jashtë vendit, ku fjala dhe mendimi i tij janë një vlerë shkencore. Është antar në monografi për problemet e djegjeve, si dhe teksteve të kirurgjisë për studentët e infermierisë. Është antar i klubit mesdhetar të djegjes, antar i shoqatës ballkanike të kirurgëve plastik dhe antar i shoqatës europiane të kirurgëve. Njeriu i duhet një jetë e tërë për të provuar se e ka merituar respektin, besimin dhe mirënjohjen e përgjithshme, dhe doktor Islami i përket kësaj kategorie mjekësh që me punën, pasionin dhe voçmërinë, etikën profesionale kanë dëshmuar më së miri se doktor Islami meriton besimin, respektin dhe mirënjohjen e popullit, të cilit ai ka shërbyer për vite me radhë. Intelekti i tij i rrallë, aftësitë për të komunikuar me njerëzit, korrektësia, dinjitozi i vlerësuar e ka bërë atë mjek me vlera të veçanta. Kudo që ka punuar, ka marrë vlerësimet më të mira dhe çmohet për punën që ka bërë, si mjek duarat e fjalë ëmbël. Mjek me dimensione të gjera shkencore, i dashur dhe i ekuilibruar, me maturi dhe pjekuri, e bën atë të jetë modeli i korrektësisë, njeriu të bujar e dashamirës me zemër të madhe. Kushdo që ka kërkuar ndihmën e tij, ka gjetur derë të hapur tek ky mjek me atribute të larta. Si bir i denj kësaj treve, i shërbeu me përkushtim dhe profesionalizëm popullit të vet, duke qëndruar gjithmonë pranë tyre, sa herë e ka kërkuar nevoja. Energjik e vizionar, gjithmonë në kërkim të shkencës, duke shfrytzuar përvojat bashkëkohore dhe botërore. Si kirurg, ai vuri në shërbim të pacientëve, duke shëruar plagë e shpëtuar jetë njerëzish. Durimi, inkurajimi dhe të sëmurëve, krijimi i marrëdhënieve të ngrohta me ta, e bëjnë doktor Islamin mjekun që krijoi vlera të vërteta, duke u bërë një personalitet i rëndësishëm në kirurgjinë shqiptare. Është kënaqësi dhe privilegj ta njohësh e të punosh nga afër me një mjek të talentuar si doktor Islami. Ndonse vitet kanë ecur, ai është ashtu, pasionant, energjik, i palodhur, me të respektin dhe dashurinë për të. I tillë vjen edhe sot vlerësimi nga ish kolegët për të. Është kënaqësi e madhe që të t'jap dy fjalë për doktor Islamin, të cilin e kam njohur ndoshta 17 vjet më parë, kur unë kam filluar punë për herë të parë në klinikën e djegjes plastikës vitin 1996. Rrethanat janë të tilla që bashkëpunimi nuk ka qenë shumë i ngushtë, por është aq i mjaftueshëm sa që unë të them që ka qenë nder i madh për mua që kemi punuar bashkë në një klinikë dhe pavarësisht diferencës së moshës edhe pikpamjeve, ne kemi punuar mirë bashkë gjatë gjithë kësaj kohe dhe
ka pas shumë gjëra për të mësuar për i doktor Islamit. Ndonjëherë edhe na vite pak në siklet në të rinjve, sepse ne jemi mësuar që të vim kështu me vonesë në punë dembel, dhe ndërkohë sa herë që ne vinim këtu në orën 7:30-8, ai kishte bërë vizitën, kishte plotësuar kartelat, priste të smurët për t'i mjekuar, edhe priste me qetësi për të futur në operacion, dhe ndërkohë kur ne zhyteshim shpejt e shpejt të mbaronim këto punët, ai ishte shumë i qetë në punën e tij, me atë qetësinë e vet edhe fjalë pak edhe punë shumë, e thënë në përgjithësi. Kështu që nga pikpamja profesionale, vetë përvoja e tij, numri i madh i pacientëve që ka operuar, lloji i madh i operacioneve që ka bërë, flasin vetë, kushdo që do t'i shofi mund të dojë që ti njohë këto gjëra, mund të shofi në për libra tanë edhe në për kartelat, të shofi volumin e madh të punës që ai ka bërë gjatë gjithë jetës vetë, edhe jo vetëm volumi, sepse ka vëllim, po ka dhe cilësi, po edhe cilësinë e punës. Edhe sot e kësaj dite që unë jam këtu, vinë akoma pacientë që kërkojnë doktor Islamin, që të operohen prej tij. Kjo është ajo që e sintetizon se sa emër të mirë ka doktor Islami edhe sa shumë ka bërë për kirurgjinë plastike. Për më tepër që unë nuk mendoj se doktor Islami ka dalë në pension, ose thuhet që ka dalë në pension, se ne bashkë punojmë dhe në një klinikë private, edhe shpesh zihem sa ai më merr pacientët, kështu që nuk e di çfarë them, domethënë duhet më lëri ca pacientë mua, se kemi nevojë për më shumë punë të rinj. Ju uroj gjithë të mirat, u gëzova shumë që për arsyeën për të cilën unë po jap këtë koment për doktor Islamin, njerëz si ai na kanë nderuar dhe nderojnë jo vetëm kirurgjinë plastike, po edhe mjekësinë shqiptare.